Arrestimi nga policia e Tiranës i Orges Bilbilit mund të quhet një sukses i konsiderueshëm. Kjo për faktin se policia është e bindur se ai është një nga tre autorët e dyshuar të disa vrasjeve të pamëshirshme që vitet e fundit kanë terrorizuar banorët e qytetit të Lushnjës. Së bashku me Laert Haxhiun dhe një person të tretë, të njohur nga policia, Orgesi dyshohet të jetë përfshirë në një serial vrasjesh të ardhura si kundërpërgjigje ndaj krimeve të bandës së Lushnjës, që dikur drejtohej nga Alfred Shkurti. Ngjarja më e bujshme do të ishte ajo e 11 tetorit 2017, ku në zemër të qytetit të Lushnjës u ekzekutuan Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha, dy të rinjt që njiheshin si miq të ngushtë të Xhulio Shkurtit, nipit të Alfred Shkurtit. Makabër dhe njëkohësisht terrorizues do të ishte edhe ekzekutimi po në Lushnjë në 1 tetor 2019 i biznesmenit Besmir Hida, daja i Zamir Latifit, viktimës së dy viteve më parë. Mëkati vetëm i të cilit duket se ishte ngritja e zërit në media për zbardhjen e vrasjeve të tetorit 2017. Dy muaj më pas, më 14 dhjetor, viktima e fundit që dyshohet se ka autorsinë e këtij grupi mendohet të jetë Enver Boriçi, një ish antar i bandës së vjetër të Alfred Shkurtit, njohur ndryshe si Aldo Bare. Interesant është fakti se në të gjithë ngjarjet e sipër përmendura, policia lokale nuk ka mundur të sigurojë qoftë prova fizike, qoftë dëshmi për përfshirjen e Orges Bilbilit apo antarëve të tjerë të këtij grupi kriminal në këto vrasje. Deri ditën e sotme, shpallja Orges Bilbilit në kërkim mbështetej nga një dënim me 7.4 vite burgim për trafikim lëndësh narkotike. Bilbili ishte gjetur fajtor nga gjykata pas përfshirjes në ngjarjen e vjetër të 10 maj 2014, kur në rërën e Divjakës ngjiti një avion i drejtuar nga italiani Giorgio Riformato, me anë të të cilit do të transportohej një sasi marijuane në drejtim të Italisë.